Të gjithëve na ka ndodhur që të kemi një çështje për të zgjidhur dhe vendimi për t'ju drejtuar gjykatës jo gjithmonë është i drejtë. Tani ka një zgjidhje. Dhoma kombëtare e ndërmjetësuesve në kuadër të projektit zgjerimi dhe fuqizimi i sistemit të ndërmjetësimit në Shqipëri me dy partnerët e saj, CSP, Qendra në Berlin për ndërmjetësim integrues dhe Fondacioni Zgjidhja e Konflikteve dhe Pajtimi i Mosmarrveshjeve. Organizoi në gjukatën e shkallës së parë dhe prokurorin Durrës, drejtorin e përgjithshme ndihmëse ligjore Falas, seminar për ndërmjetësimin si alternative re për zgjidhjen e konflikteve. Akt marrveshje e arritur me dispalve brenda 30 ditve është titull ekzekutiv dhe me kosto minimale. Objektivi i këtij aktiviteti me avokatët ndërmjetësues në Durrës është të kontribuojë në zhvillimin e sistemit të ndërmjetësimit si një alternativ profesionale, cilësore dhe besueshme ndaj gjykatës së rrethit gjyqësor Durrës. Qytetarët dursak në një periudhë afatshkurtër do të kenë alternativë për zgjedhjen e halleve dhe problemeve të tyre, ndërsa dhoma kombëtare e ndërmjetësve me këtë projekt do forcojë dhe të rrisë kapacitetin e vetë ndërmjetësve. Drejtuesit e gjykatës dhe prokurorisë Durrës, Paulin Cera dhe Anita Jella, dhanë dakordsinë për mbështetjen e sistemit të ndërmjetësimit në arritjen e standardeve më të larta të profesionalizmit dhe besueshmërisë dhe rritjen e të kuptuarit dhe ndërmjetësimit të përgjithshëm për të referuar raste tek dhoma lokale e ndërmjetësimit Durrës, sidomos në çështje tregtare, ato që lidhen me pronën dhe në zbatim të kodit për të miturit. Gjatë moderimit, kryetarja e dhomës kombëtare të ndërmjetësimit Drita Avdyli argumentoi se rezultati pozitiv me donator agjensin austriake nuk do të matet thjesht me rritjen e referimit të rasteve në ndërmjetësim nga gjykata dhe publiku, por do të rikthej besimin e publikut te drejtësia dhe në uljen e ngarkesës së gjyqësorit, veçanërisht tani pas zbatimit të hartës së re të gjyqësorit. Një pikë e rëndësishme ishte lidhja e memorandumit të bashkëpunimit e dhomës ndërmjetësimit me drejtorin e ndihmës ligjore Falas të ministrit të drejtësisë Ergys Qirici, i cili shprehu se në gjykatën e Durrësit përveç avokati Falas do të ketë ndërmjetës Falas për shtresat vulnerabël. Avokati dursak në takim diskutuan dhe hodhën sugjerime për këtë forum të re ligjore për zgjidhjen e mosmarrveshjeve, ndërsa dhoma kombëtare e ndërmjetësimit të rrisë ndërmjetësimin dhe fushatat e sensibilizimit.